forcat operacionale dhe shumë agent civil kanë qenë në banesat e zotit Blaku. Un kam djekur në vet kuqë qenë. Un kam qenë një nga banesat e tij në rrugën Elbasanit ku ka pas një shtim të forcave të policisë civile kryesisht, ka pas kontroll në banesë. Ka pasur kontrolle dhe ka pasur kontrolle rreth orës 12-30 minuta diçka e tillë dhe më pas kanë ardhur jo, të paraditës. Më pas kanë ardhur një kontroll i dytë ku kanë qenë agjentët e BKH-s rreth orës 2-3 orë më pas rreth orës 15-30, diçka e tillë. Nuk i mbaj mend fiks orarit, ka patur dy kontrolle në banesën e tij, nuk ka patur shirit. Unë arritë të futem në pallat deri në katin. Nuk ka qenë skenë krimi, kështu që nuk kë. Diskutojmë për punën e sekuestrimit të banesës, sepse edhe kjo është. A ishte banesa që u sekuestrua? Dëgjohet se është sekuestruar. Është futur në sekuestr. Megjithatë, kjo ka qenë një ngër sepse ai pati humb gjurmët. Policia në fakt deri në orët e vona të mbrëmjes ku ne kemi qenë në drejtorinë e policisë, nuk ishte informacion për vendodhjen e tij dhe policia thoshte që ne presim të na i sjellin pra struktura që duan të merren me ekzekutimin e këtij vendimi, që është pikërisht drejtoria e hetimeve, sipas tyre. Pra, doon policia priste që t'ia dorëzonin. Pikërisht, por disi prishtin që ta dorëzonin, thonin që ne jemi lënë jashtë skemës, pra në kuptimin e veprimtarisë.